Zonjmi se erdhët në plagët e luftës për të rëfyër rëfimin e juj të të mërshëm e të unë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Para se jo më na rëfy për jetimet e juja, po du me të pytë, a e mbojnë mendë jetën e juj para luftës, si ka qenë? Edhe sa vjeqare keni qenë kur ka fillu lufta? Kam qenë 18 vjeqare. Për para luftës, së kur shdo fëmi, së kur shdo adoleshent, për me shëju jetë. Po, ku vazhdoj lufta, u përjnë ato rrëngëtet, si shdo adoleshent me shku në shkollë, me pas dajtet e tina. Shta. Po, më dregon në qëfar e thona ndodhe përdhunimi juj? Ndodhe, na vjetëshën një fshatë, kafe pijes. Aty është përkon stacioni për militarës sërbë. Në të shke më rohë në pi, me më gjënjat elementare. Edhe aty rrungës ndodhe një gjënja. Ishtë të vetëm, ishtë me familjarë të ju? Isha me një kunatë. Isha me një kunatë. Ishit me kunatën e juj? Po. Kur ndodhë në gjarja? Po. Kishit të dalë për me bredi qka, shqionë rëthonat? Shqionat e shqionat elementarë shqimore. Se ishëm periferi të qytetit, edhe kishëm me të dëshkën në radë në qytet. A u përdënua të dyja? A po të dyja. Fa ndodhë më pas? Masë ndodhë, unë edhe kunata nuk gishëm për njëna tjetër, në rrasë të fikru alëm në lësëm, dyjat. Mas të kore, se shkurë të dimri, dhe ku në uzhëm kështu, atë e pomë, se që kështë ndodhë me një. Ju kështë e ra të fekë në gjatë, nuk kështë në pëtia? Po, ja kështë ku pëtia. Pasë që ndodhë dhe pasë që keni shku në shtëpe, a i keni tregu diku tjetër? Aty kem qëndruar vetëm me vjerë i me pleshë, se ata të rritë nuk qëllon shënë shpe, nga që ishë luft. Pa ka shu e mu në veshë, se shku me kisha të shkyme, bëmë me loqë, se ne nga është një zvarë. Ndodhi lufta, ndodhi për jetimi juj, familjarët e juj, po thoni që vetëm pak e kanë ditë. Prendë e ju i ku i keni pas në atë ku? Prendë e keni pas në qëtetë, pa ta u largu në luftë se kështu. Në me të bëtën këtun se e këshëm një gjështë për një zu, i këshëm do pjesë në atë luftë, për nga që ishëm matë rrisë, se dishëm që edhe me fem në adi në të me abuzu dhe poshë. Se ishëm i mu shtrejnë, po përshëm se duhet e të më djemë të këshore një, të që më smiljona, po në të të shkëm në kujtjes dikosh për njës të pa levizor. A kështë të frikë? Po përnit që ka do të ndodhë dhe? Se kjo në ka ndodhë disa herë, po herë në parë nuk dishëm që ka frikë atë që ka është, së të kështë ndodhë me herë, nuk dishëm. Ju ka ndodhë disa herë për dhunit? Disa herë në ka ndodhë. Së vë deshke mu kujdis për plesh me rrëmë me morborna, ushime, së është ka tunë i qënë vetëm unë bujqësti e kështu mu morë. Jo më në gjënati, s'kesh qëtore, s'kesh shumë e bli. Po në tregoni që nuk jeni përdënuar vetëm një herë, por disa herë nga sërbet? Disa herë. Ndodhi në rëthana të njëjtat, në gjajshme? Pa kresisht. Ndodhe, nga shkëshëm ka mbraumja, unë asë e fanëshëm nuk shikim partë. Po për për kërë kërëshëm të e, kërëshëm, po ka u këthëshëm, nga zonëshëm për i tëmë. Se akonë bëmë malur, bëmë malë me doshkë, me...
vend malor. Dhe kon apre stacioni i tjune. Ki pas shumë apre, nuk ishë më rrug tjetër, po kalu apre tjune. Pas gjithë këtyre prijetimeve famkeqe, më dërgoni ku e gjatët forcën që sot të jeni tjeni e fort, tjeni mirë, si u shtët për para? Po, masi u bërë do kohë gjatë, për luftë, po gjithë atë më lakën në mërë gëtimi me shprej, me u kalëzgu dhe temneve tjera, se... Tregoni, mosëm prënjit në ngurta, tregoni, shliru u është pak. Ashtë në dhije një bashkëshorti juj, a i keni tregu, do një harë? E ka kuptuaj, e ka kuptu. Po nuk kom pas për e gjithë me pejtë një asë herë. Vetëm që e më ka po mundu i mu me shprej këtë në lafë këtë. A me ndoni që një ditë keni me qenë në gazëshme me tregu si po nga tregoni në even gjarjen të këfëmijë të juj? Besaj si du të më shkua të të thmitë këtë me i treguaj. Se shka kemë përjetuar gjatë luftës. Temat përgjësi. Ju jeni pjesë organizatës Medika Gjakova. Fatmirësisht besoj që me këshilltarët, me psikologët, e keni gjetë vetën dhe... Po, aty kena gjetë vetën. Mos të shkoni dhe ajo, halo ishëm, nështas kishë mujtë me shpejket lefë që kemë posë. Qësa ku jeni pjesë organizatës? Jënë të njëllë 2 vjetë. Që 2 vjetë? Po. A vreni ndo një ndryshem? Po, shumë. Qenë organizatë, që shkene qenë me gjendjen emocionale? Po, shumë. Shumë ne ka një mu, shumë ne ka relaksu, ne ka edhe në shpresë, ne ka edhe në... Se këja në 2 vjetë mësi po shpresët, po... Sot e kësaj dite, a është akoma angth për ju, qëtë këto përjetime? A i ndjeni akoma, sot e kësaj dite? Se ndjeni akoma. Akoma i ndjem këta. Nësaj në kujtuën, në kështon për e gjikohën, kështon në dojmë pëse hala është në redit. A e një ndindu njëherë për e gjikohar nga dikosh? Jo, fatë nësështë jo. Dhe diko jo, nga familja jo, bashkohën të fatë më ka kuptu, ka që ka pasësi për mëma. Familje më ka kuptu, këtu ka pas ma shumë rëndësi. A me të vërtejtë më ndoj që ka rëndësi kur e keni një mbështetje dhe prej familjes? Shumë ka rëndësi, se familja mi gjithët tjep fuqi, tjep me jetu, tjep se ku pra gjikosh nuk kjo dhe shpes me jetu. Mendoni që ka drejtësi në shtetin tonë për gratë që kanë përjetuar, që janë të përdhuruar a gjithë luftës, a ka... Ka drejtësi, ka drejtësi. Vetëm duhet me lypë organizatat, me lypë më interesu, ka drejtësi. A keni ju në bështetje ndaj shtetet? A merë një ndë një pensionë që ju takojnë të dënatë? Po, e marë pensionë. Ju fatëmirësisht po thoni që e keni gjetë në bështetjën dhe nga familja dhe nga shëqëria. Po nëse një moment nuk do kishtë e ndodhë përdhunimi juj, a me ndoni që jeta ju kishtë rjedhë ma ndryshe? Kishtë qenë martjesa me ku, kishtë qenë gjdo gjanë kishtë qenë ma bukur. Se fatë kishtë ishtë në këllim së këndi ishtë asë në kju familjas mu martu asë. Në të gjitha ka posë marë fëmë për një. Me mbështetjen e familjes. A keni ndo një mesazh për që ta të gratë që kanë qenë të përdhunuara dhe sot e kësa i dite e mbajnë në vete akuma, mlefen, mërzin, e mbajnë sekret akuma? Po, mesazhe e mashtë që ta të femna, të vojzë, të mutra, të gratë, dhe të shprejnë atë mlepin në gjitha organizat, në gjitha televizion, në gjitha media, dhe të shprejnë atë mlepin që kanë. Por në fond, përdu me një pytë, që ka kishtë i dëdarës që krejtë qikuese, nështë edhe krejtë bota me ditë për
për luftën në Kosovë edhe për përjetimet e grave nga perspektiva një gruaje që ka përjetuar një gjë të tillë. Lejtoj ma shumë për këtë loj grash, dhe kujdoj ma shumë për këtë loj njerëzish, pramajsisht kanë hu ndjenjat, kanë hu përinin, kanë hu familjen, kanë hu çdo gjë. Faleminderit shumë që gjatët forcën me ndo bashkë me never. Shumë faleminderit për juve, faleminderit shumë. Po më vjen shumë mirë që zoni po ngritet tash e çdo herë më shumë, edhe që është diçka që primet duhet me u folë në shoqërinë tonë, edhe nuk duhet me u konsideru kur turp për asnjë moment. Shumë faleminderit për juve. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq ishte për këtë rubrikë Plagët e Luftës. Shihemi të ajtën tjetër me episodat të tjera.